Vazhdojmë në pyetjen e rrugës. Assalamu alaikum, mund si të përgjigjemi atyre të cilët të thirrin me ndonjë novkë si shembull Muxhi, Gulat, Xhahil. Xhahil ai thënë. Allah i përmirësoj të zot. Më mirë është mos më përgjigj këtyre njerëzve. Këshilla im është këtyre njerëzve mos më përgjigjni vetë. Mos jepni përgjigje. Bëni dua që Allah t'ju udhëzon. Ty e di se nuk di. Besimtari pak çka kuptim fe, këto novka, këto e martime nuk i shfrytëzon. Nuk janë pjesë përbërëse e kulturës dhe gjuhës së ti. Këto janë, dhe zotë, manifestimi urejtës, zilis, karqin muslimanve, zemër prisis, karqin muslimanve, karqin davetit. Në no, odhëzërimi në front me kitë dunion, me jo besim tartë. Se që edhe këto tonë e të musliman mrejnë, pëton, me qëtë e martime, me fillu dhe me këto më marë të aman puna. Ku kina me bona punën tonë? Unë e shpeshë thamë, thujve që ka dushë, ti e falë namazë, unë e po, e në hamdela i s'kam punë me ti, veç im shenë e veç ti që ka thu, gajle se ka. Allah të përmi softë, veç ki me dhonë hak para Zotët. Ki mu përgjish para Allah të për të e mërtime. Unë e shpeshë thamë, a i ki me në ndë njerë, diku që i thu qafer, me ba unë s'me konë qafer, a, ku shko me laf? I ki thonë mërgji e nuk o mërgji, ku shko me laf? Që ki me dhonë para Zotët? Në kja guzu, ki prek njërën në të hidë në besimin e ti. Ku ki me shkute? Andaj, të kemi kujdes me këto emërtime, me këto kategorizime, me këto dhe të të novka, nuk i ka një besimtarë. Të alloj uzov këto vlezër tonë, i përmisoft, dhe ma mundësot me kuptu fejën si duhet. Nuk o në regullë kjo gjo, edhe nuk na ko hi njërën muslima, më mua me njëri tjetër. Na dhe nëse gavëm njërë, ka, është qelë dhere e këshillës, valo qelë është. Qelë është, këshillë e me thuj, nëse me ndonë se ka gavëm. Pse me nënshmu, pse me ofendun, ose besimtari, ku me di qka me bon? Me një gavim, a delë për i menhegjit, a delë për i fejës, ku shkun, që në qita për shkun kjo? Allah në përmisa, në përmisa. Andaj me mirë është mi një, lene, mu sjetë një gjeva. Allah është problem, fali mine, shte në internet ko shumë letë një blokja më tak edhe ti rati, edhe i rati, është më pak i në gjëna. Falenderit, është më përgjigje.